Fermierët e Korçës kanë nisur shpërkatjen tek pemtoret e tyre. Problemi kryesor për ta këtë vit është rritja e çmimit të pesticideve dhe plehrave kimike, të cilat ju nevojiten për të mbjellat. Për presidentin e Adat, Ferdinand Ali, këtë vit ka ndikuar shumë faktorë në rritjen e çmimit. Po ashtu, shqetësuese mbetet edhe fakti që shpërkatja tek molla ka nisur shumë vonë, kjo duke u ndikuar nga kushtet atmosferike. Përse përket problemeve që kanë sot fermierët që aktualisht që merren në fushën e bujqësisë dhe pemtarisë, ka nasur shumë vështirësi në aspektin e furnizimit me inputet bujqësore, gjithashtu edhe me shtentimin e tyre. Një faktor nga këto, përveç problemeve që ka has në shtentimin për arsye që dihen, për shembull, që është lufta në Ukrainë më gjerë, ashtu është edhe ndikimi i të rështet që ka vendosur qeveria mbi inputet bujqësore në 10%. Dhe kjo rrit goxha koston e inputet bujqësore. Dhe në tërë aspekt, shikojmë që vështirësi që fermerët kanë, sepse edhe shitja e produkteve ka ardhur në rënje. Me fjalë çmime nuk janë atë në stat që të kenë interes ekonomik për fermat e tyre. Pavarësisht se kushteve të vështira që kemi pasur si vjet, dhe shikojmë që në aspektin e pemtarisë, periudha e kohë për ndryve në trajtime ka qenë si evonuar, dhe lusim që mos kemi pasur dëmen përsa i përket ulje të tërmbetura, dhe gjithë tani në pozicioni i fermerëve është i mirë, në fjalë nuk ka pasur vështirësi në aspektin e kushteve atmosferike. Trajtimet duhet të ishin bërë më përpara. Nga ana e fermerëve na bëhet e ditur se me rritjen e çmimeve e kanë të pamundur të bëjnë spërkatjen e plotë tek molla, por kjo rrezikon rendimentin dhe cilësinë e frutit. Ata kërkojnë ndihmë nga Ministria e Bujqësisë, pasi siç shprehen dhe vetë, sipërfaqet e mbjella me mollë në zonën e Korçës e kryesisht në njësinë administrative mollaj janë të mëdha.